E treta për atinve me dhonë sadaka. Dhe e katra për atinve tha me ju përmbajt dhikrit mëngjesit dhe mbromjes. Ai që i përmbat dhikrit mëngjesit mbromjes që ka mshel shejtanit për me hin trupin e tij s'ka shanse me. Pra ne inshallah, si që kemi lajmëru dhe ju kemi treguse, xhamia ka nevojë për përkrahjen tuaj. Prej sonte inshallah çdo natë mbledhmi sadaka për mirëmbajtjen e xhamisë dhe jemi në gjendje kritike. E kena pru punën tash me dalë edhe para kamerave dhe mu anku. Po s'ka problem, për shtëpinë Allahut nuk na, do të thonë nuk kanë problem, kush ka mundësi, sa ka mundësi kështu këto gjemt me kutinja që janë, jepni në sadaka, nëse qëllojmë natën e Kadrit na shkuën sikur me dhon sadaka 1 muaj. Dhe ju tregova juve në dersin e kaluar se sot në këtë gjendje që janë xhamit, shtëpitë Allahut Azza wa Jall janë më jetimorët se çdo jetimore në sipërfaqen e tokës. Më jetime se shtëpitë Allahut unë nuk di që ekziston tash, për çka se askush nuk kujdeset për to. Askush nuk ka marrë përsipër që të mbikëqir një xhami, një shtëpi të Allahut Azza wa Jall. Shtëpitë tona ne kujdesmi, ama për shtëpinë Allahut Azza wa Jall është jetimore. Para ta kam thonë se zekati, nëse i be dikujt ma meritor, para fukaras, para miskinit, para luftetarit, para ati, para gjithve, 8 llojet të cilët i ka përmend Allahu në Kur'anin e Kerim, unë mendoj se më parsore është xhamia shtëpi Allahut. Nga sa Allahu Azza wa Jall ku ka thonën se sadakaja i takon kujt fukaras, ma fukara. Kush janë fukara? Ai që s'ka të ardhna për një mot. E na jo si për një mot. Na nuk kena të ardhna për një ditë. E këshirë drejtën, për një ditë nuk kena të ardhna me qelë shtëpinë Allahut. El miskin, kush janë miskin? Ai që ka të ardhna, mirë po s'janë të mjaftueshme për një mot. Xhamia s'ka të mjaftueshme për një javë. E treta për atinve që i forcohet zemra, për t'ja forcu zemrën. Nëse xhami nuk forcohet zemra dhe nuk është objekt që ta forcon zemrën, ku? I takon dhe atinve të cilët e menaxhojnë xhamin, e menaxhojnë pra zekatin, pra ata të cilët e mirëmbajnë xhamin. A kanë mundësi të kujdesen ato dhe të përkushtohen nëse nuk kanë të ardhra. I takon gjithashtu atinve që janë borxh, na që 4-5 vjet që kemi hapën borxhin që kena pas me adhonë, e kena harxhu me paguajt të rrimën, me paguajt mirëmbajtje. Për ndryshe u dash kemi anu drinin. Po flas publikisht. Dhe i takon gjithashtu xhamia për t'i liru rob. Dhe thash sot hinë bojnë pjesë ato që janë në burg e xhamia që këtë status e ka. Vetë që ka met mu konfiskuar. Ne në procesin e konfiskimit, për çka se s'kena fuqi që ta zonë dikan që kushtimisht të polemizon për xhami. Dhe i takon gjithashtu se zjati aty në Ibn Sebil ai që ka në vendin e vet. Pra xhamia duhet me pas fond në realisht të musliman. Mirë po Ibn Sebil ka me të rrugëve, xhamia ka me të rrugëve, se ka mola askush mbi këqij. Ai shtëpinë e vet ka, mirë po me marrit deri te shtëpia e vet s'ka. Wa fi sabilillah dhe rrugën e Allahut dhe këtu që e kam lexu në Kur'anin e Kerim, që Allahu Azza wa Jall çdo të mirë e shpërblen me 10, vetëm një lloj shpërblimit me 700. Kush është? Ajo sadaka dhe ai zekat që i jepet për davet. Kjo 700, Allahu ka thonë methelul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Ato të cilët e japin 1 dinar, 1 lek në rrugën e Allahut Azza wa Jall janë sikur ai bujku që farën e vet e mbjell në arë dhe ara e tij bin dhe një bim i jep 7 kallin, çdo kallin nga 100 koka grun, e pastaj ka thonë Allahu i dhaifu Allahu me yasha, Allahu ja shton edhe ala më shumë se 700 kujt don. Pra i vetmi dinar që cili jepet ndavet në rrugën e Allahut Azza wa Jall, se ka thonë Ibn Qayyim, ka shumë mundësi njerëzit që të luftojnë me shpatë, ka shumë mundësi, shumë njerëz. Mirë po, për ta mbrojtë fenë Allahut, për ta sqaruar fenë Allahut, për t'i bërë davet s'kan mundësi çdo kush që t'i tharasin njerëz me gjumë, e ato që tharasin me gjumë vëllezër të ndershëm veçanti që jemi në sunetin e pejgamberit Allahut dhe kjo nderi jon që Allahu na ka nderu, s'ka mundësi këta ta zotnojë çdo kush. Mirë po sikur që unë po e shoh e parashiqshme armiqtë e Allahut kanë bën ushtri të madhe
si çdo kujt, çdo fukaros që del në për media me adhon, amo vetë xhamien me bojkotu. Vetë xhamien mos me dhon. Për çka se kanë thonë do kështu, kanë thonë do kështu, kanë thonë ashtu, jo pse llosterin e keni të mirë, jo pse tepien e keni të mirë, thuaj se unë llosterin e kam çunë shtëpinë time. Llosterin e kanë thonë Allahu xhennet ja bon atij që ka shkuar në ahiret, që ja bon jetë për ta. Dhe Allahu i shpërblet këto që janë gjallë tepien që tërkush e ka thonë që bëjmë sejdë, çdo kush që bën sejdë atij shkruhet sevapi. Çko shifni 80% është e dhëru me vëllezër të ndershëm, po fundit edhe na me bon kjo është shtëpia e Allahut. Pse shtëpia jote më qenë më e mirë, e shtëpia e Allahut më qenë më e rëndomt, më e ulur, më e nënçmuar, më e përbuzur. Është vërtet, se pejgamberi Allahut ka ndaluar zbukurimin e xhamive vetëm një rast. Kur ka ndaluar pejgamberi Allahut, apo ka paraluar zbukurimin e xhamive kur xhamit zbukurohen, ama nuk ka ibadet gjithë dhe dave gjinta. Dhe ne jena kundra asaj të cilët të boshadisen xhamien, ama ne jena ata që nëse nuk i përkrahmi xhamit, pejgamberi Allahut ka qenë i përkrahur pe onës Allahut, po ka pas nevojë për Ebu Bekr, ka pas nevojë për Uthman ibn Affanin, ka pas nevojë për Abdurrahman ibn Aufin, ka pas nevojë për emanetin Allahut me parcel. E lutim Allahun azza wa jalla që juve Allahut ju ban pishtar në përkrahjen e sunetit pejgamberit Allahut. S'do me thonë që ju me dhon, vetëm ju, po muni ju me lobu të qertë. Ju muni ju me fol një fjalë dikujt me ja thonë, se ka njerë shumë që se di, se shumica më thonë ti njeh shumë, unë shumë njoh, vërtet. Mas paktu në trojet tona i njoh 200 tregtar. Kej 200 kanë thonë ti njeh shumë, e i kam thonë këta dhe po ja tham. Kam thonë i njoh sukur tije, krejt më thonë çështu sukur ti. Ani ditë i kam numëru afërsisht 220 më ka dalë krejt. Krejt këto më thonë vërtet ti njeh shumë, unë njoh. Amo njoh për kafe, njoh për darka, amo pakica prej atinve janë të cilët e mendojnë se shtëpia Allahut azza wa jall duhet mbijetohet, edhe mos harroni se na janë në frontin e parë, në vijën e parë, e luftëtarit që del në vijën e parë, nuk duhet ati me adhon vetëm armën me një plum, po ati mas paktu duhesh vëlla i dashur musliman me di karakatura me adhon apo mi dhonën armatim për çka se ka mundësi ai të fiton dhe fitoria e tij është fitore për gjithë ne. E nëse dështon ai, dështojmë dhe kejt ne. Lutim Allahun azza wa jall që Allahu na zbar fytyrën ditën e takimit me Allahun. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.